Fazën përfundimtare të prekligjit për trashëgimin kulturor, ministra e Kulturës Mirela Kumbaro e ka diskutuar me një grup gazetarësh dhe specialistësh të trashëgimisë kulturore. Ligjin e vjetër ministra e cilësoi me të meta dhe pa një model zbatimi, gjë që ka bërë të ndodhin ngjarje të rënda dhe absurde me trashëgimin kulturor. Mos harojmë që Shqipëria kaloi tmerrin në 97-s, ku u dëmtuan shumë gjëra, por në asnjë moment nuk ka pas një ndalesë për të thënë çfarë ndodhi në 97-ën, me gjithë ato djegje, shkatërime etj etj me monumentet e kulturës, dhe çfarë ka ndodhur 25 vite. Në kishën e Shënmërisë afër Delvinës, kishte mbir pema brenda kishë dhe kishte çarq çatin dhe kishte dal pema mbi çati. Tani, kjo do të thotë që nuk mbim pema në një javë, as në një vit, po do 20 vjet që të mbi një pemë. Mëtej Kumbaro u shpreh se gjatë viteve që ka drejtuar institucionin, janë dërguar specialistë në terren dhe konstatuar 233 monumente që ishin lënë jashtë listës së trashëgimisë dhe 333 të tjera të degraduara. Mes abuzimeve të shumta, Kumbaro ka përmendur dhe rastin flagrant të projekteve qarkulluese të restaurimit të firmosura në përzyra që nuk përfshinin projektin tërësor. Ndërsa Kumbaro përmendi në mes të tjerave se ruajtja e peizazhit nuk përfshihej me asnjë fjalë rregullore. Pyetjes së Report TV-s se si ka mundësi që një organizatë botërore të marrë në mbrojtje trashëgiminë e një vendi pa njësuar statuset ligjore, ju përgjigj konkretisht se ka qenë detyrueshme që mangësia ligjore të përmbushej me rregullat e UNESCO-s. Në të gjitha konventat ndërkombëtare ku Shqipëria është pjesë, ka detyrimin e zbatimit të atyre konventave si të ishin ligj nacional dhe në mënyrë të drejtë për drejtë. Është detyra autoriteteve shqiptare që nga po titullarët administrativ, ekzekutiv dhe ligjvënës dhe gjyqësor ti zbatojnë ato konventa që nga momenti që shteti shqiptar i ka ratifikuar. Projekt ligjëri sipas ministres Kumbaro ka kaluar në filtra me 112 akte ligjore. Në këto akte është përfshirë dhe trashëgimia e luajtshme, abuzimi me të cilën është një nga gangrenat e trashëgimisë kulturore në Shqipëri.